Lotrim lezit është plotësuar një dëshirë goxha e madhe. Ai do të mund të luaj piano përgjatë orëve të muzikës. Shkolla ku ai i vijon mësimet në Hoxhë të Rauvecit e pranoi këtë instrument muzikor si donacion nga bashkadhjetarët. Unë së nëzënë si kësa shkollë me ndoj që është shumë një gjithë shumë i mirë. Besoj që ka shumë talenta shkolla jonë, muna me përparu në këtë aspekt. Si pas nëzënësve, mundësit për të praktikuar lëndën edukatës muzikore do të jenë më të leta. Lëndën e muzikës veçtorik ishtë shtumë. U mundu arsimtari muzikës gjo herë me nga tregu. Së me nga bëtë sa ma të letë që nga me pas. Amo, tashma si e kemi piano në shumë ma letë. Ndërkaq, ata që sollën pianon thanë se kjo bë me vullnet të bashkadhjetarëve të cilët kanë vijuar mësimet dikur në këtë shkollë. Unë gjitha vonë ka këtu e kam kryu shkollën fillore. Kam shprejt dëshirën, një pianon të pëthën është pak e bajtënë, mirë po është donacion i Shkëlqim Shabanit, edhe Rilin Berishës, edhe Garip Shabanit, edhe firma Elioti, në ka një mu transportin, dhe më thënë në ka bo gratis. E i pari i shkollës, shpreson që të nxjerrin sa më shumë nxënës të talentuar në këtë fush. Pra, kemi pas talent, kemi, dhe mendoj që do të donin edhe talent të tjerë, në të gjitha lëmit, po edhe në fushën e muzikës. Për të falenderuar donatorës, shkolla ndau për ta nga një mirënjohje, ndërsa këtate fundit thanë se nuk do të ndalen se kontribuari për fshatin e tyre.